presim një dhënë që do të verifikohet shumë shpejt e sakt. Pritën të hynë Shqipëri 8 milion turist këtë vit. Kanë qenë 7.2 vjet. Në nuk janë shifra prallë, janë tamam reale. 8 milion turist Shqipëria a është e gatshme me strukturat e saj turistike që ka dhe ndërkohë po na hiki në rinia jashtë, po këta ndisën në 2 milion vetë gjysma e në pleqë. Si e parashikoni lirësara këtë situatë? Pra, e para, a jemi të gatshëm me struktura, zi dike, ke të pos me dyre dritare, shumë hotele, shumë struktura, dhe vazhdojnë me punu në katër anë. Unë gjithashtu, jap materialin ndërtimi sa mundem. Por, 8 milion janë shumë, a jemi të gatshëm në sot, sepse mund na bëj efektin e kundër, në esër vinë, nuk gjenë pritjen e duhur, nuk gjenë atë që kërkojnë dhe ikin e zvinë ma, bëjnë reklam të keqë. Pra jemi të gatshëm me këtë strukturë dhe me këto njerëz që po na ikin. Çfarë t'ju them Ilir? Sepse është bën dram tani. Në fakt nga këto dyja që parashtrove, ardhjen e turistëve dhe ikjen e fuqisë punëtore të rinisë në Shqipëri, mua më rezulton se problemi është ky i dyti. Që të vinë turistë në Shqipëri është gjë pozitive. Atë kemi kërkuar. A do të arrijmë dot që t'ju afrojmë atë që ato kërkojnë, është tjetër punë. Por fakti që largohen rini dhe krau i punës kaq masivisht, për ne, kjo është kamban alarmi. Si të bëjmë? Tani, unë... Një isha në restorant, është në restorant e imi në kunet lejës, zi e kam dhe me qira një italiane, dhe pjesën të rëmusë stafit e kështë afgan, edhe nuk i dim, a kena drejt, thonin ata t'i punësojmë masivisht të strukturët e tjera, se kanë nevojë urgjente bizneset. Pa tjera. Kanë nevojë urgjente, nuk kanë personel bizneset, me se do i presin. Ishe një festival, unë numë atje, dhe unë bushen hotelet, me aqë pak njërë, dhe unë bushen restorantet, e s'ke me këtë ju shërbesh. Pra, qëfar të bëjmë, Ilir? Qëfar mund të sugjerim dhe qeveris? Qëfar mund të bëjmë gjithë bashku? Sëpse një pjesë mund të bëjë qeveria, dishka. Shumë, me van leje, me punu të hujtë sezonal, duhet një gjëja minimale, por, qëfar mund të bëjmë tjetër në e biznesi? A kemi kushte me i prit, realisht? Po, unë personalisht nuk kam asnjë lloj paragjykimi për racat, kudo që janë. Të çdo lloj ngjyre dhe çdo lloj. Më thon punoj në cilën e. Sepse po të shkosh edhe në Perëndim, edhe në Gjermani, edhe në Itali, edhe në Zvicër, edhe në Angli, gjen refugja dhe krah pune me shumicë. Ndërsa në Shqipëri ndodhe kundërta. Jemi një brez që po flasë për ne që merem me biznes, që po e vujmë shumë mungesën e fuqisë punëtore. Dhe më thënë, një shqiptare ka shumë më të letë të mendoj të gjej sa lekë borç edhe të hikin përëndim, se sa të gjej një shkollë profesionale edhe të marrë një zanat. Unë kam pas rastin të ndërmarën që drejtoj. Specialist të nivellit shumë të lartë, me pagë dhe me kushte shumë të mira. Dhe kanë emigru në Angli, kanë emigru në Gjermani, kanë emigru në Amerikë. Do thushti, qeveria bën politikat e veta, nuk jam specialist i kësaj fushë dhe nuk du të përzijem dhe nuk jap du të me atyre përgjepun. Jo, qeveria dhe në atyre, thonë drejten dhe disa ide që kemi pas. Ato thonë që bizneset duhet të rrisin pagën. Disa ide që kemi pas në atë gjithë. Ne kemi dy mendime për pagat. Ka një pjesë biznesi që thot qeveria s'du të fusi hunë në tregun e pagave. Du të rregulloj tregu, s'ka punë qeveria. Nga në tjetër, qeveria thot, ore, zgjohuni, ju bashkë me ne, se jemi shumë poshë në krahasim rajonin, po i paguajmë keq njerëzit. Rrisni pagat, sepse kjo është një nga motivet kryesore që i bëjnë bërtik. Ka të tjerë që thonë që janë skeptikë, jo, nuk janë vetëm këto, është dhe pasiguria për jetën, kushtet e shkollave, kushtet e spitaleve, infrastruktura, shumë gjëra që ne i kanë shumë herë më të mira, njerëzit s'kanë kohë me pritë maje këta u shkon, ju janë hapë dyret, ju janë hapë dhe sytë, kanë kriju lidhjet, kanë njerëzit ty në jashtë që ju gjenjive në pune.